E kem bo sinjalizim në atonë, edhe i kum po dy anët, edhe para shtrirjes sovranitetit edhe mas shtrirjes sovranitetit. Do të thotë është një dallim shumë, shumë, shumë esencial, një dallim shumë i madh që nuk ke mujt me pi kafe shlirë në veri. Jo, mëre, qysh jo. Jo, mëre, qysh jo. Unë jam kom për të urës të veriut, rojet e urës, rojet e urës na kanë bo problem. Sot s'ka rojet e urës. A ka rojet e urës sot? Jo, më kjo është propagandë. E kemi të befasu. Jo, dëgjoj. Ka njerë kur i ni, ka njerë kur i ni njerëz. Rikthemi tek tema e po. A më lejon veç një sekondë? E fundit, se mbetëm shumë te kjo pjesë. Ka njerë kur i ni njerëzit në studio tu fol për verinë e Mitrovicës, edhe tu hiperbolizu gjona, ta krijon përshtypjen sikur na me Amerikan kem luftë për veriun. Sikur na Evropë, se Amerikës ja kemi marrë na veriun me zor. Na nuk kem për të luftu mas me Amerikën as me Evropën për veriun. Albini e tha qëtë. Albini e tha qëtë. Po s'di çka ka thonë Albini, po po di çka ka thonë unë se s'po më intereson. Ti po di më mirë çka ka thonë. Po se e ndjek politikën, nëse e ndjek. Po çka thot Albini, çka thot ti se ai pe merr vendimet, jo ti tash s'pe din çfarë forme po thuhet. Unë nuk kem thirrë në këtë studio me komentu Albin Kurtin ose një lider politik, po me dhonë mendimin tem personal. Për që ato edhe që ato për Na mendimin për bazon po zhvillimeve. Me veprimet. Me veprimet e vendimmarrësve. Pse s'po lidh, jo s'po lidhem me veprimet, se unë po shumë. Po lidh, po ne besojmë se gabim. Jo se besa se s'po lidh. S'ka bërë ndaj sen andej. S'ka bërë kurrgjë. Sot është tash vjet që kjo mendimi jam. Edhe kemi me vërtetu me kohën. E po ki problem me qeverinë ti çfarë? Jo, nuk kam, jo s'kam problem. Jo, s'kam problem. Unë kam problem me qeverinë që e ka degradu këtë vend. Kjo problemi jam. Kush e ka degradu këtë vend? Që kjo qeveri? Po s'farë po si ka qeveri, po e ka degradu që ajo për 25 vjet që jetë për krati. Që që ke papunësim? Po 17 milion euro gjysë ke posti kilometër autostradë, pse më shti me fol? 17 milion e gjysë euro një kilometër autostradë, 8 milion e gjysë Kjo problemi jam me qeveri. Po jo, më jo, a pe di çka je tu fol, po nuk e ki mirë hiç. Vetëm se kanë baznu këtë po. Po zotin jeni shku kanë ble ka 3 euro gjysë, ka 3 euro gjysë në ori tu. Ma ne pse jemi të që të. Storie pa kryp këtu. Storie të propagandës vetëvendosjes. Çfarë storie për propagandës? Pa kryp o zoti. Jo, bre, jo, 17 milion e gjysë një kilometër autostradë. Jo, bre. Pa disa ka qysh jo. Ky s'po bën. Është publike për ti po ju. Kjo është ato s'po bën. Arton, Arton. Po pse prandaj i fitoi një herë 50% tash 42%? Po mashtrimi. Mashtrimi. Po pra, mashtrimi. Ti po thu që njerëz budalla. Mashtrim. Ju s'po them që. E po qysh mashtrimi, qysh ka mundsi? Ja s'janë të ditë njerëz, ja çka ka thonë që 42% e njerëzve janë në Kosovë janë analfabet. Unë s'po them, jo s'po them unë. Njerëzit mund të mendojnë se mund mashtru. Mashtrohen njerëzit. Unë s'e kam dëgju. Se ke dëgju? Jo, ka qenë publike kjo.